Një mori krijime është thjeshta artistike, por të krijuara me një dashuri të madhe dhe pasion për artin figurativ. Zhgaravinat, kështu ka vendosur ta titulloj ekspozitën e saj personale Miranda Kaja, e cila është hapur në galerin Nicolet Fasia në Durrës. Krijimet në disa teknika janë bërë bashkë në një ekspozitë, ku autoria ka vendosur të sjellë botën e saj shpirtërore, emocionet e çdo çasti të hedhura në telajo dhe që në mënyrë figurative ajo i ka titulluar Zhgaravina. Ekspozita e autores është prezantuar për të afër dhe miq, por dhe miq të galerisë. Autoria shprehet se çdo mbrëmje në qetësinë e saj artistike vendosi të krijojë dhe të gjitha bashkë krijimet i ka sjellë për publikun. E kam quajtur Zhgaravina, sepse në orët e mbrëmjes unë zhgaravicja, edhe këto janë zhgaravinat e mia. Ajo thotë se ka përdoru teknikat të ndryshme në këta ekspozit, ku Picassin, portretet dhe natyra me magjinë saj që janë lullet. Teknikat që kam përdoru janë karbon, laps, kam përdoru dhe vaj, por në vaj kam teknikat me spatula edhe me penel normal. Kam bërë punime të ndryshme që janë lule, portrete. Ngjyrat dhe format bashkohen bashkë në ekspozitën e Miranda Kaja, që vjen si një ftesë për publikun nëpërmjet pranverës artistike.